Nëse arritët të shihni gruan në këtë foto, jeni inteligjent. Ata që arrijnë të zgjidhin këtë enigmë, ka mundësi të kenë inteligjencë mbi mesataren. Artisti gjerman, Jörg Dusterwald, një nga piktorët më të mirë bashkohor, perfeksionoi artin e fshehjes në trupin e manekines, e cila duke i mahnitëse në ngjyrat e vendosura në trup. Fotoja fsheh një grua, trupi së cilës ishte maskuar në mënyrë perfekte nga artisti për të përshtatur në sfond. Kjo enigmë shkaktoi shumë vëmendje dhe tani më në fund po ju zbulojmë zgjidhjen. Ju mund të shihni trupin e vajzës në fund të pemës, ndërsa këmbët e saj në gjethe. A e vutre tashmë?